Le zemër bardhë. More çka bëjnë njerëzit mu s'më intereson o vëlla. Jo, po. Çka bëjnë njerëzit mu s'më intereson. Jo, Po jo, ti po. pse i shtin njerëzit llugave, nuk ja thut vërtetën që je ti ai që i ngacmon njerëzit. Me shet ngacmova unë. Ty Me të ka video që e ke bo për ty, për Asimin edhe për Gucin. U të kom thonë, të kanë dhënë famë edhe të thëmë edhe që ta shoh, bro. Kush Ku i t'ka ka pa dhënë njoft? famë? Ty të ka pa njoft kush në TikTok re? Po çka ka, unë e kum bo vetën mu më njoft në TikTok. Me bamirësi e kum njoft, mu ka njoft mu emri, jo me budallaqe që bën ju. No, ti na të kena dhënë famë gjithë na. Na, krejt. Po hajde dhe nëse më keni dhënë një famë, çka doni ju prej meje? Çka doni ju prej Asnjë meje? gjë s'dëna, dëna respektin sam, edhe mos vjen keq. Respektin? Respektin? A është respektin m'ja u dhënë juve masi që deli bëni video, apo duhet më ju kap më ju ngrej zhag dikon? Ja me ne, shy zhag. Zhag. Si më bo me qef. Po normal, zhag, se unë kur dole e bone videon me qunin tënë të kjajt, të erdha si kur njeri thash ki gabu, s'ki duhet me lënë djalin me kjajt. Për vllaznit mirë ta bona, se s'ka njeri me men kry, të ka thonë edhe Samia tjetër, që del e flet live për vllaznit e vetë që shki bo ti. Qa ku më bëhën, mër vlla? Ke fol një orë live për vllaznit e tu, marria më e madhe që mundet me bo një njeri që merr frym e që quan veten njeri. Po ti s'di qa flet, mër vlla. Ti e shef si je për sherr, o vlla. Ti do me më fut në sherr edhe me vllaznit mi, Jo, o jo, vlla. s'du me të fut sherr me vllaznit e tu, se krejt bota e ka atë video tonë. Tu fol ti vetë. Po ti du me fut sherr, mër vlla, se unë i kom bën kritik vllaznit, mër, nuk i kom ofenduar. O Po shok, bën një kritik vllaznit, uli vllaznit not, e bën një kritik not para babës tën, po jo para miletit. I, ja për zotën, pra, unë nuk jam shashtu. E, po qashtu e ki bo, më fal, ja e kon ideun. Unë, edhe pse të kom dha, kur ti ta bëjsh gabimin, për zotën jam ka ta Po thënë. jo para miletit, si miletit si intereson çka kimi vllazën tu. O sa me di cil, për me ta thënë ty mirë, do me thënë për me ta pik shizmen. A do Po. me ta pik shizmen, ta pikun shizmen. Hajde, E di kush, e di kush është diferenca mes meje dhe te? Hajde. Se unë jam Marusha me zemër të bardhë, ti je Sami zemër zi. Ah. Ndesh mos e prano, është shumë e thjeshtë kjo punë. Pe pranoj, edhe çka ndryshon tash? Po ndryshon pra se diferenca mes meje e te, kaq. Çka ndryshon? Hajde, tregom çka ndryshon. Po ndryshon Sami zemërziu, Arusha zemërbardhi, se s'di si mi ta shpjegu ndrysh. Se nga që jam unë zemërbardh, se du me ta Po, dhjetë me të qenë se vita. ti je zemërbardh, çka ndryshon tash? Ndryshon o vlla se ti je zemërzi, unë zemërbardh. Se ka me ndryshu. Pse ti Edhe do çka me çka do me thonë me këtë fjalën se unë jam zemërzi? Lem ti Je mu të jem unë zemërzi. O sa? Po ti merru me punët e tua, me problemet Jo. e tua, me familjen tone. Mos Jo. u merr me mua. Jo, në momentin Mos u që merr, ti- dëgjoj, No, no, Arush, no, no, mos u no, merr me mua. Unë do merrna me Mos ty u merr sa me tim mua, dal. Arush. Jo, unë do Arush, mos u merrna me merr me ty. mua, se ti jeton në Itali, ti jeton në Po. Itali, Po, unë sa e do më nxjerri për ditë njerëz nga burgu, mos më shtim me të fut ty në burg. Se unë me fakte ta bëj një denuncë dhe të fus në burg vëlla. Edhe ta mbylli gojën për disa muaj ose na i vjet. Mos kesh. O vlla, ke dal me nimu njerëz, a mi u shiko si njerëz. Unë e njerëz një kum nimu maksimumin që se ka bo as një shqiptar, as baba, as nona si ka nimu sa i kum nimu une. Por ty, nëse vazhdon ti me kësi ritma me mu, ti e ki kap njerin e gabushëm. Që di që s'kapesh me dikon që s'ka vlerë hiq. Si njeri, jo në TikTok, se në TikTok s'ka vlera kurkush, O, po si Sam. njeri. O Sam, në momentin se ti do me dal i pastër, o vlla, se unë e di se ku do me dal. Ti do me dal shenjti edhe ne do me na bën dreqi. Po çka me Unë dal i shejti Unë une? jam ka keshi prej Po zorit. çka me dal i shejti une? Unë a kujdes se mos jam ka keshi prej A di për çka jam i shejti une? He, për qa, për qa. Unë jam na i thuaj. shejt sepse familjes time, nipave, stërnipave, ja kum siguru jetën, për këtë jam i shejt, Je. për asnjë gjë tjetër. Po po. Po po. A, Po e, po. Ti, a, po mirë. Kurse o, ti ke dalë zemërbardhi, ke dalë janë ku që vllazët e tu nuk paguajnë lek për me majt nanën e babën tone. Marrin më të madhe që ka mujt me boni shqiptare ke bo ti. Unë, Po dhe ta thon fytyrë. unë. Ke mujt çdo gjë të falet, nuk të falet ajo që ke bo për vllazët e tu. O, unë i kom kritiku, mër. Po nuk kritikohen vllazët para miletit. Po pse që... Vllaznit ulen tavolinë si burrat edhe flitet mes vllaznive para babës. E kur s'vin tavolina, ata që më Kur bëhen? s'ki tavolina, ato janë problemet e juja familjare të mbrendshme, jo me diskutu me njerëz në TikTok, o vlla. Ata Ti si zemrën, të bukës. ata zemrën tonë e kanë, o Sam. Ata kanë Kush e kanë zemrën zemrën tonë. teme? Ata kanë zemrën tënde. Ka mundësi pse edhe se e kanë zemrën teme, se me, me pas ata zemrën teme ndryshe është puna. Ata e kanë zemrën si ti o Sam, se ke pas mundësi me hap GoFund për invalid, ke një tiktoker invalid që tu në TikTok edhe s'i ke hu 5 minuta kurrë për ta. Mos e përmend, mos e përmend ti o Sam dy universa si mi ke shu ti mu, mos i përmend ata. Truj, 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 zoti, truj, zoti se Ja u ke shu tanëve dy universa ti, jo veç mua. Ta çova, ta çova audiencën 1500 po dalë. Ja për zotin e madh nuk kom hi për audiencë, s'bëj asnjë për audiencën. Ta çova audiencën. A shkoj mendi te fama fill ty. Po le mër. A, iku ky tash. Prej frige. Ana o Sam, se më kanë pa njoft shqiptarët mu para teje. O ti djalë, o ti djalë me pare, me kamiona. S'ke nevojë ti me më thonë ta çova audiencën, se kur kom pasu 3000 vetë në live, ty s'ta kapa, ty s'ta kapa një kush, zanin kun. A kuptove? Po ule kryet Sam, pavarësisht me lek si ki, pavarësisht paret si ki, ule kryet, mos hi mu tall koqet me tiktokerat. Mos hi me tall koqet me ne, a kuptove, mirë e keq na jena qata si japim spektakël shqiptarëve, ti nuk jep asnjë lloj spektakli, ti nuk jep asnjë lloj spektakli, ti gjuen 100 euro që aty, me 100 euro as pasunohet kush, as bëhet kush fukare, kështu që mos u tall ma, ky është mesazhi jem për Samin Dubai, mos u tall ma me ne, as me mu, as me Rasimin, as me Dreqin, as me Tbirin, as me Kozakun, as me Shejtanin, as me Kaprollin. Mos hi mu tall ma me ne, me na marrë nëpër kam ti, jo demek, unë jam mreti, unë jam the king. A i kini pa videot e Samit që i hedh, unë jam the king. Qa boj, o, o njerëz, a i kini pa videot që hedh ky more? A i kini pa more videot që thot ky, unë jam komandanti i TikTokut more? A ja shifni videot?